Rreth 80% e bizneseve që operojnë në Durrës, në sektorin e turizmit dhe degë të tjera të lidhura me të, deklarojnë se kanë pasur ulje drastike të xhiros për shkak të krizës. Sipas një ankete të zhvilluar nga Fondacioni për Shoqërinë e Hapur, janë pyetur rreth 500 subjekte mbi impaktin që ka pasur tërmeti dhe pandemia COVID-19 te sipërmarrja. Krahas uljes së xhiros, problem shqetësues për bizneset, paraqet edhe mungesa e likuiditetit për 47% të tyre, si dhe paaftësia për të shlyer taksat. Sipas anketës, kriza ka bërë që shumë biznese, rreth 40%, të shkurtojnë stafin ose të ulin pagat për punonjësit e mbajtur në punë. Të gjendur në vështirësi, 36.2% e subjekteve deklarojnë se kanë përdorur kursimet e tyre për përballimin e krizës, ndërsa pjesa tjetër kanë marrë hua nga të afërmit apo kredi bankare. Ndërkohë, rreth 30% e tyre deklarojnë se nuk kanë përfituar asnjë nga dy paketat mbështetëse të qeverisë. Në këto kushte, ekspertët apelojnë për mbështetje dhe shtyrje të përkohshme të bizneseve për të shmangur faliment.